Prej muajsh kemi kërkuar mbështetje dhe kompensim të humbjeve që vinë për shkak të rënjes së euros dhe rritjes së çmimeve, por kjo qeveri është indiferente. Prej muaj zëri i eksportuesve dhe fasonve është ignoruar nga kjo qeveri që pastrimin e parave e ka kthyer në modelin e saj. Fasonët janë këmbana e alarmit të një ekonomi të drejtuar nga paraja e krimit dhe korrupsionit. Në fakt, nuk jemi rastësisht në këtë situatë, e gjitha është qartazi pjesë e një agjende për shpopullimin që po zbraz Shqipërinë. Ligji i ri për taksimin me 23% të profesionistëve të lirë, mosfi arsimit, mungesa e mbështetjes për familjet e reja dhe bujaria në tendera e konçension me oligarkët tregon qartë se kjo qeveri mbështet vetëm klientët e saj. Në vend që të kanalizoj parat e shqiptarve në tendera, në incinerator që nuk kanë punuar një ditë të vetme, ajo duhet para së gjithave të kompensoj humbjet për industrinë fason, të lehtësoj fiskalisht këto biznese dhe të nisë luftën kundër pastrimit parave dhe informalitetit.